që kanë qenë kundër saj dhe gjithmonë ka pasur kritikë që kanë pasur dhe çka për kritikuar dhe të tjerë që kanë dashur të gjengjin për në kasht. Për arsye të ndryshme politike, shumë njerëz nuk u pëlqeu kjo ide. Por nuk mund të ditosh diçka që vjen natyrshëm, diçka që është e mirë. Kjo në fakt na ka sjell më pranë njëri tjetrit. Është në interesin tonë dhe askush nuk e ndaj dot këtë. Ballkani hapu nuk i ka sjell asgjë të keqe askujt, por ka sjell vetëm gjëra të mira për njerëzit, popujt e vendet tona dhe fjem dhe sjell vetëm gjëra të mira. Ne do të vazhdojmë të punojmë më me zell, më fort. Do të vijojmë të punojmë. Ballkani na hapu nuk i ka mirë, më të fort, më të rëhesh. Albanci, makedonci, edhe për të tjerë, por për shqiptarë, maqedonësit, dhe të gjithë qytetarët e Serbisë uroj që ta shijojnë tenisin. Duhet ta hapim panajrin apo do ta bëjmë gjithë së bashku? Sepse kjo nuk është panajrin, por është Ballkani i hapur që na duhet ta bëjmë të gjithë së bashku. Kështu që faleminderit. Më mirë se erdhët, miqtë mi, edhe një herë uroj më të mirën. Falë, predsedniku.